Vazhdimi i manovrimit të Serbisë mes Bashkimit Evropian, Rusisë, Kinës dhe SBA-s. Kështu po vlerësohet vizita e presidentit kinez dhe nënshkrimi i dokumentit për bashkëpunimin më të lartë strategjik dhe ndërtimin e një të ardhmeje të përbashkët mes Kinës dhe Serbisë. Opozita pro-evropiane serbe thekson se kjo vizit po shfrytëzohet për qëllimet politike të Aleksandar Vučićit. Është pa logjikshme që kryeministri i ri e renditi antarësimin në Bashkimin Evropian si një objektiv strategjik, me një parashikim me optimist se mund të ndodhë deri në vitin 2030, por nga ngjarja kryesore politike e këtij viti është nënshkrimi ose zbatimi i marrëveshjes së tregtisë së lirë me Kinën. Kjo është e pamundur. Në ditën e antarësimit të Serbisë në Bashkimin Evropian, ajo marrëveshje nuk mund të mbetet më në fuqi. Derisa pushteti në Serbi mburet se vizita e presidentit kinez është rezultati politikës së përgjegjshme të Vučićit dhe se Serbia është vendi i parë në Evropë me të cilin Kina nënshkruan marrëveshje për një të ardhme të përbashkët, ekspertët theksojnë se kjo sjell paqartësi politike dhe se Kina nuk mund të jetë një alternativë për Bashkimin Evropian. Pranimi i partneritetit strategjik nëse nuk ndalet vetëm në marrëdhëniet ekonomike, por nëse hyn në disa sfera të tjera politike dhe nuk do të doja të ishte juridike, mund të përfaqësoj nga pikpamja e Bashkimit Evropian dhe e Perëndimit një lloj kolone që ka interesa strategjike të kundërta me BE-n. Ekspertët thonë se vizita e presidentit kinez tregoi se Serbia së bashku me Hungarinë është vendi që mund ta përfaqësojë hyrjen e Kinës në Evropë. Megjithatë, theksohet se kjo vizit po dëmton imazhin e Serbisë në Evropë dhe nëse ky dëm do ta vështirësojë qasjen në BE, mbetet të shihet.